Këngëtari Luiz e Luizit më parë kishte një karrierë të suksesshme në muzikë duke fituar festivalet më të njohura në Shqipëri. Madje, artisti nga Shkodra në vitin 2006 kishte përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision me këngën Zjarr e Ftohtë, por më pas Luizi u largua nga vëmendje mediatrike dhe kënga, për të rikthyer me pjesëmarrjen e tij në edicionin e dytë të Big Brother Albania. Luizi aktualisht është një prej personazheve më të komentuara në media sociale, teksa po konsiderohet fenomen. Për lojën e tij në dhe pretendenti kryesor për të fituar çmimin prej 100.000 eurosh, megjithatë, një sukses i madh e pret edhe pas daljes së tij nga shtëpia e famshme përfshirë rikthimin në muzikë. Tashmë lufta për të marrë performancën e tij ekskluzive pas daljes nga ka nisur në mes të klubeve të natës, duke bërë që të ofrohen edhe shifra të mëdha parash për një koncert të Luizit. Luizi do të kërkohet shumë nga klubet e natës dhe lufta do të jetë se kush do ta marrë i pari. Unë kam marrëdhënie të afërta me familjarët dhe miqtë e tij të ngushtë, shifrën e di, një diskutim që është bërë dhe ofruar. Shifrat kanë filluar me 5.000, me 7 dhe kanë arritur në 10, sepse është bërë si ankan dhe deri tani ka arritur deri në 10, por ende nuk dihet deri të përfundoj Big Brother, ka thënë Demika. Ndërkohë, kujtojmë që kanë mbetur më pak se një muaj deri në finale e që mbahet më 6 maj dhe mbetet të shihet se si do të jetë rrugtimi i këngëtarit Shkodran pas aventurës në shtëpinë e famshme.